Të nderuar teleshikues, jemi në momentin e intervistës. Do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë me anë të Skype-it me zotin Gazmend Koduzi, i cili është pjesë e Departamentit të Shëndetësisë në Partinë Demokratike. Zoti Koduzi, faleminderit që jeni pjesë e Fox News. Faleminderit juve për ftesën dhe i përshëndes teleshikuesit tuaj. Faleminderit. Zoti Koduzi, ditën e njëjtë në seancë plenare, zonja Ogerta Manastirliu ka bërë një deklaratë e cila sipas ish ministrit të Shëndetësisë, i cili ka qenë dje në intervistë për Fox News, është keq interpretuar. Një deklaratë që mund ta citojmë ishte: nëse masat nuk respektohet, atëherë do të shkojmë drejt një skenari të tillë për të parë mundësinë kë do të çrojmë dhe kë jo. Si interpretoni ju një deklaratë të zonjës Ogerta Manastirliu? Në kjo deklaratë e zonjës Manastirliu në pozicionin e ministres së Shëndetësisë është një deklaratë, është e pakta të them kriminale në këtë situatë, sepse nëpërmjet kësaj deklarate do të thotë që ne do vendosim kush do jetojë e kush nuk do jetojë. Por më lejoni të them që nga informacionet e mia që dije kanë filluar ky seleksionim jo në spitalin Covid-1, Covid-2, por në spitalet rajonale, duke selektuar kush do vinë në Tiranë dhe kush do vi. Jo më larg se mbrëm, 2 zonja kanë humbur jetën në spitalin e Elbasanit, sepse nuk u bë mundur transferimi i tyre në spitalet Covid-1 apo Covid-2 në Tiranë, se nuk ishte vende. Ato janë mbajtur në dhomat e izolimit në spital që janë bërë për këtë punë, ku në ato dhoma ka vetëm burim oksigjeni dhe asnjë gjë tjetër. Pra, ne të themi që kjo deklaratë ka filluar dhe është bërë reale, pavarësisht tendencës apo qëllimit që kishte kjo zonjë. Dhe duke nisur nga kjo deklaratë, unë kam bërë një postim timin dhe kam thënë që zonja ministre pakta për këtë deklaratë papërgjegjshme do të japi dorëheqjen, dhe për masat e pamarra për të mbrojtur jetën e qytetarëve shqiptar që janë ngarkon kushtetuta e Shqipërisë, kjo zonjë duhet të paraqitet para organeve të drejtësisë. Zoti Koduzi, ndërkohë ditën e sotme ka hapur dyer dhe spitali Covid-3. 6 persona aktualisht janë shtruar ditën e sotme dhe sipas Ministrisë së Shëndetësisë, të gjithë personat të cilët janë shëruar negativizuar nga Covid-19 do të transferohen për përmirësi të mëtejshëm te Covid-3. Ndërkohë që më parë janë bërë deklarata se Covid-3 nuk ka qenë në perimetrat e duhura për të qenë qendër spitalore, ditën e sotme ka ardhur dhe përgjigja. Si mendoni ju? Ka ambientet dhe të gjithë kapacitetin e duhur Covid-3 për të pritur pacientët infektuar me Covid-19? Nuk i ka kapacitetet e duhura, sepse që të flasim për një ambient spitalor, do të thotë që është një ambient i cili ka ambientet për t'i pritur pacientët, ka personelin shëndetësor për të trajtuar pacientët, ka infrastrukturën e duhur për të trajtuar pacientët. Dhe unë mendoj pak nga informacionet që kemi, sepse jetojmë në një terr informativ ku Ministria e Shëndetësisë për qytetarë shqiptarë që të qetësoj nuk tregon as sa shtretër ka, as sa personel shëndetësor ka, as çfarë pajisjesh ka aty dhe çfarë dhe kush do kujdeset për to. Pra, në këtë situatë unë do të thosha që ky veprim është një veprim jo logjik se si lëviz pacienti në sistemin shëndetësor. Normalisht, sistemi jonë shëndetësor është i ngritur në 3 shtresa ose 3 shtresat e saj, pra organizime, parsori ku është mjeku familjes, i cili merret me situatat e thjeshta dhe trajtimin e përditshëm dhe referimin e pacientit, është niveli sekondar që janë spitalet rajonale dhe bashkiak, ku trajtohen pacientët me simptoma të mesme ose me patologji që mund trajtohen aty sipas specialiteteve, dhe QSUT-ja apo terciari, i cili është një nivel akoma më i lartë, por ky nivel i lartë i QSUT-s ka të bëjë jo vetëm me godinat, por ka të bëjë me personelin shëndetësor që është më mirë i trajnuar, ka të bëjë me pajisjet që janë më mirë të pajisura, ka të bëjë me mini specializimet që janë aty, ka të bëjë me eksperiencën që ka stafi. Pra, arsyeja pse është ky nivel i lartë është për këto lloj elementësh. Dhe nëse një person është negativizuar, nuk ka nevojë më për një spital Covid-3, ka nevojë për shërbime rehabilitimi, që nuk është Covid-3, sepse ai nëse është negativizuar nuk ka më Covid, ai nuk e ka më virusin, ai duhet të trajtohet për pasojat që mund t'i ketë lënë komplikacione nga virusi. Vetë virusi nuk ka një smundje, një patologji të caktuar. Ai bën komplikacione dhe personat që janë negativ, pra del tampon negativ, nuk duhet për mos shkuar në shtëpi më njëherë se mund të kenë nevojë për kujdese tjetër, shkojnë në një spital tjetër. Po jo spital Covid. Ai spital Covid do të ishte spital që duhet të priste, pak në mënyrë se kanë organizuar këto të centralizuar, do të priste personat që janë pozitiv dhe kanë komplikacione. Por këtë se bëjnë dot sepse nuk kanë personelin e duhur. Nuk kanë personelin e duhur mjekësor,
Pra mjekët, specialistët dur, nuk kanë personel infermieror të specializuar, por kur flasim edhe pastaj për reanimacionin, duhet jo vetëm mjekët e reanimatorë që janë aty, po duhen edhe infermierë të reanimacionit të mirë trajnuar, sepse në çdo moment ato e monitorojnë, mjeku jep mënyrën se si do trajtohet dhe për monitorimin e bëjnë infermierët që janë të specializuar. Pra, kjo është një lëvizje e dëshpëruar dhe pa pikë kuptimi që bëjnë tonë në vend që të fusin në funksion spitalet rajonale dhe në Tiranë të vinë pacientët që kanë komplikacione të rënda dhe të ketë mundësi që ai personel shëndetësor që është në të spitalet, mjekë specialist apo personel infermieristik të ketë mundësi të përqendrohet te këto pacientë, të japi një kujdes më të mirë, të jenë më të fokusuar te to dhe të kenë mundësi të japin një output më të mirë, pra rezultat më të mirë për shëndetin e pacientëve. Ndërkohë këtu kanë ndodhur e kundërta. Ndërkohë zoti Goduzi, më fal, më lejoni të t'ju sjell në mendje që edhe dihet në drejt, po dhe sot që është hapur Covid-3-shi, në orën 2:30 kanë qenë 10 ambulanca në radhë të Covid-1 dhe infektivi që prisin për shtrimin e pacientëve. 10 ambulanca që kishin nga 1 orë deri në 2 orë, 3 orë që prisin në radhë. Pra dhe ky spital Covid-3 në këtë rast nëse është hapur, ato që nuk e luan rolin e tij, sepse ka një rol tjetër. Ndërkohë zoti Goduzi nëpërmjet mikrofonit të Fox News ka pasur shpesh qytetarë të cilët janë ankuar se në 2 strukturat spitalore Covid-1 dhe Covid-2 përballen me një terr informativ, që do të thotë ata nuk kanë asnjë dieni lidhur me gjendjen shëndetësore të personave të tyre të familjes, të cilët janë shtruar në spitalin Covid-1 dhe 2 për të marrë trajtimin e duhur. Mendoni se duhet ketë një tjetër zgjidhje alternative nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë lidhur me informacionin që u transmetohet familjarëve? Absolutisht po, duhet shpërndarja e informacionit apo informimi i qytetarëve për situatën jo vetëm të pacientëve në spital, po për situatën e gjithë sistemit shëndetësor, është një nga pikat më të dobta që ka menaxhimi i kësaj situate, por qeveria e quhen pikë të fortë sepse e kontrollon informacionin dhe përdor sipas nevojave të veta. Unë do të thosha që një zyrë informimi të afërm të pacientit duhet ishte hapur që në fillim, me qëllim që dhe pacientë dhe familjarët të jenë të qetë dhe marrin informacion se çfarë situata janë të afërm të tyre, por ama dhe të afërm të tyre duhet ta dinë që familjarët e tyre janë aty, kujdesen për to, janë afër dhe ato të mos jenë të stresuar. Sepse një nga elementet që ndikon keq në mbarvajtjen e shëndetit të tyre apo mjekimit të tyre në spital është edhe stresi. Është edhe stresi çfarë po ndodh me mua në radhë të parë. E dyta çfarë po ndodh me familjarët, a kanë informacion apo s'kan informacion, janë afër apo janë larg. Ne në struktura sociale në Shqipëri është akoma jemi familje të cilat kujdesemi për njëri tjetrin. Dhe mungesa e informacionit për një prej anëtarëve të familjes është një stres në vetë për ne. Pra nuk jemi si shumë vende jashtë që ka nga shpesh struktura familjare të ndarë ku ka vite pa u takuar me njëri tjetrin. Jo, ne banojmë familje, kujdesemi për njëri tjetrin, pra vazhdojmë akoma të jemi ta ruajmë të fortë strukturën e shoqërisë shqiptare që është familja. Prandaj duhet që informimi i pacientit, informimi të afërm të tyre do të jetë në maksimum për ta ulur të paktën ngarkesën emocionale kësaj situate. Sepse mungesa e informacionit për të gjithë elementet që thash pak më parë, pra duke filluar që nga sa testime bëhen në ditë, sa aparatura ka, sa pajisje ka, sa shtretër ka, kush kujdeset për to, kështu me radhë mjekimi i duhur, protokollet. Kjo transparencë do ndikonte që të ndërtonte një besim midis sistemit shëndetësor dhe pacientëve. Mungesa e këtij informacioni ka çuar pastaj edhe në legjenda urbane dhe uljen e besueshmërisë të pacientit ndaj sistemit. Çfarë çon që shumë pacientë shpeshherë, pavarësisht se kanë probleme shëndetësore që mund të kërkojë asistencën e specialistëve apo spitalit, nuk pranojnë të shkojnë në spital për këtë arsye, jo se kanë fajin pacientët. Dhe qeveria mundohet t'ia hedhë fajin pacientëve. Jo, nuk është faji pacientëve, është faji i qeverisë, faji i Ministrisë së Shëndetësisë, strukturave të saj për mungesë transparence dhe që nuk kanë ngritur një besim, një ura besimi me komunitetin dhe me qytetarët që në fillim të situatës. Ndërkohë zoti Goduzi, gjatë 24 orëve të fundit në vendin ton është një situatë alarmante nëse mund ta quajmë të tillë. Personat infektuar në 24 orët e fundit janë 241 dhe janë kryer në total 1260 testime. Mendoni dhe ju se është një situatë alarmante dhe sa duhet të jetë numri i testimeve? Unë mendoj që është situatë alarmante për shkak të keq menaxhimit, sepse 200 ca pacientë, nëse e gjithë struktura shëndetësore e kujdesit shëndetësor në Shqipëri, duke filluar nga spitalet rajonale, do ishin në funksion të kësaj situate, atëherë nuk do ta kishin këtë situatë paniku. Por duke patur kaq pacient, 247 që kanë qenë dhe të tjerët me radhë, pra ose po të themi
sipas të dhënave nga Ministria e Shëndetësisë që janë 290 ca të shtruar në spital, kjo do të thotë sikur dikush u mbyt në një govat me ujë se nuk dinë not. Është e papranueshme si logjik. Është e papranueshme sepse sistemi shëndetësor shqiptar nuk është i mingarkuar, është i papërdorur, është i keq menaxhuar, është i keq pajisur me mjete, është i vjedhur nëpërmjet koncesione të ndryshme, është i vjedhur nëpërmjet tenderave. Pra të gjithë këto elementë kanë çuar në këtë situatë dhe kjo situatë është krijuar me dashje nga qeveria për të krijuar panik në popullat. Dhe nesër pastaj dalin ato si shpëtuesi të situatës ose të thonë fund fare që ne u dolëm borxhit, fajin e keni ju, dhe pasojat e gjithë situatës do i mbani vetë. Ndërkohë, zoti Godusi, pak javë më parë ka hyrë në fuqi dhe vendimi për mbajtjen e detyrueshme të maskave edhe në ambiente të hapura, përveç se ambiente të mbyllura. Por, qytetarë të shumët janë ankuar edhe nëpërmjet mikrofonit të Fox News se një gjë e tillë nuk ndodh kur ata ulen në bare apo në restorante. A nuk bie pak në këto dy gjëra bashkë, nuk janë pak në kundërshtim me njëra tjetrën, sepse në momentin e parë që vendoset që maska të mbahet në ambient të hapur, do të thotë që kur ulesh në lokal duhet ta heqësh atë, pavarësisht se sa persona mund të jenë në tavolinë. Qytetarët me të drejtë e ngrenë këtë pyetje, aq më tepër kur shikojnë kur ndjen të dhunuar rrugë nëpërmjet gjobave 30.000 lekëshe, apo kur ti nuk pranon ta vësh maskën, të mblidhen 5-6 polic mbi ty të sikur je një kriminal dhe të marrin me dhunë të fusin makinë për të çuar në komisariat. Kjo është e papranueshme dhe është alogjike. E kam thënë që fillim. Nuk maska në ambiente të hapura ku nuk ka grumbullim njerëzish është e panevojshme, sepse në fund të fundit maska është një pengesë fizike që unë apo ju kur esni rrugës apo jeni përballë dikujt tjetër, mos të hidhni spërkla kur flisni dhe të keni mund që të spërkla nëse je infektuar, të kesh mundësi të jap përcjellësh tjetrit. Ky është mekanizmi nëpërmjet të cilit vepron maska në rrugë. Aq më tepër e maskë që këshillohet, maska për bezeje. Pra është një pengesë mekanike që hyn tek ato masa që reduktojnë faktorët e rrezikut. Masat në shtetin publik. Por edhe të rrish pa maska në ambient të mbyllura, kjo tjetra pasaj është akoma më e rrezikshme, sepse në ambient të mbyllura shumë njerëz duke folur edhe për shkak sepse ne vazhdojnë akoma mbajt muzikë e lartë, jo se transmeton virusin si tha zoti Klosi, por për shkak se njerëzit sa më lart muzika, aq më shumë do fillojnë të bërtasin për të dëgjuar, dhe sa më shumë të ngrenë tonë e zërit, aq më shumë spërkla nxjerrin nga goja dhe ka mundësi që nëse është infektuar nxjerrë më shumë viruse, rritet ngarkesa virale në një ambient të mbyllur, dhe duke rritur ngarkesa virale, rriten gjasat për të infektuar. Pra, nuk ishte masa më e mirë për këtë punë, por masa më e mirë do të ishte rritja e numrit të testimeve. Ju përmendët pak më parë që janë bërë 1200 ca testime ditën e djeshme, unë dyshoj në shifrat e testimeve që japin, ka tashmë për një jave që vonohen rezultatet e testimeve, o shpërndahen në rrjete të ndryshme ose në bashki të ndryshme testimet që janë bërë në datën 23, pra 6 ditë apo 7 ditë me vonesë, çfarë ndikon edhe në diagnostikime vonesë, çfarë ndikon që këto persona nëse nuk janë të izoluar, të shpërndajnë, kanë mundësi që të infektojnë persona të tjerë, apo nëse nuk kanë filluar mjekime apo kujdesin e tyre mjekësor, të përkeqësohen. Pra, masa kryesore për ta patur në kontroll të situatë është rritja e numrit testimeve. Bërja e tyre minimalisht që të shkojë ke 10% pozitiviteti, se sot që ne flasim është 22% pozitiviteti i rasteve ndaj testimeve. OBSH-ja rekomandon që do të jetë 5 deri në 10% që ta kesh situatën kontroll. Pra, rritja e numrit testimeve, kryerja e tyre brenda ditës është shumë e rëndësishme. Tashmë kanë dalë rapid testet që për çfarë kohore të japin përgjigje nëse e ke Covidin apo jo. Qeveria shqiptare nuk përditëson masat e saj me të reja që nxjerr shkenca, por tashmë që ne flasim, është hapur një tender për të blerë kite dhe tampon dhe kite normale, pra PCR-in në real time për të bërë analizën e Covidit dhe nuk tenderojnë rapid testet, që duke i marrë to rapid testet, duke shpërndarë dhe mjekut familjes, kjo do ulte edhe ngarkesën e strukturave epidemiologjike, që mos merreshin me marrjen e tamponeve, por të merreshin me gjurmimin. Pra, bërja analizës vetë nga mjeku familjes në mënyrë të rapid testit, rastet pozitive të raportohen ke epidemiologët dhe ato të merren pastaj edhe me gjurmimin. Dhe duke i kapur në kohë këto raste, do kishte mundësi që edhe prognoza e curisë të personave pozitiv të ishte pozitive. Pra të shkojë drejt shërimit, mos ketë agravime, mos ketë komplikacione, çfarë do të çonte
edhe në shfryrjen e strukturave spitalore. Kjo mas paralelisht me vendosje në funksion dhe të spitaleve rajonale. Pra, edhe një herë, përballimi i kësaj situate ka nevojë për një qasje holistike si sistem shëndetësor, jo me pjesa. Bëre një pavion në 50 shtete dhe kujtove se e përballove. Jo, duhet i gjithë sistemi shëndetësor, duke filluar nga mjeku familjes, epidemiologët e terrenit, spitalet rajonale, spitalet në QSOT. Të gjithë këto mekanizma duhet të jenë në funksion të plotë të situatës dhe vetëm në këtë mënyrë mund të përballohet me sukses dhe unë mendoj që brenda një jave kjo situatë shfryhet me një herë nëse të bëhen të gjitha hapa. Ndërkohë, zoti Goduzi, një tjetër shqetësim i qytetarëve është edhe trajtimi i pacientëve të infektuar me COVID-19 në kushte shtëpie. Një kurim që kushton shumë për xhepat e shqiptarëve. Mendoni se Ministria e Shëndetësisë duhet kishte një program për të rimbursuar këto familje, të gjitha shpenzimet deri më tani i kanë hequr vetë? Absolutisht padyshim. Ka dy mekanizma. Në rast të parë është ligji i sëmundjeve efektive, i cili përcakton që trajtimi i pacientëve me sëmundje efektive në rast epidemie përballohet nga shteti. Dhe e dyta është ligji i sigurimit shëndetësor, ku njerëzit janë të siguruar pasiv apo aktiv në kuptimin që pagujnë vetë kontribut apo jo, por që janë të siguruar kartën e sigurimit shëndetësor. Shpenzimet shëndetësore duhet të hiqen nga skema e sigurimit shëndetësor, se për këtë punë sigurohen për të ruajtur nga shpenzimet katastrofike apo shpenzime të cilat nuk i përballojnë dot, po ta themi më troç, nga skema e sigurimeve. Sot ne flasim trajtimi minimal apo kosto minimal i trajtimit të kësaj patologjie apo kësaj situate, po themi, në një pacient shkon minimalisht 600.000 lekë të vjetra. Dhe këtu nuk janë vetëm barna, se thosh shpesh herë barna nuk kushtojnë kaq shumë. Kushtojnë duke filluar nga skaneri, duke vazhduar tek analizat e gjakut, duke vazhduar me mjekimin, me antiviralët, me antibiotikët, e gjithë me radhë. Pra minimalisht shkon 600 euro në një ecuri normale. Për mos vënë këtu pastaj koston e dietës apo të ushqyerjes. Ndërkohë që personat që kanë komplikacione kanë nevojë edhe për oksigjen dhe marrin aparatura me oksigjen me qera që është 100 euro dita. Personel mjekësor që shkon në shërben shtëpi që shkon 100 euro dita. Pra, në këtë rastin e zotit Ceka që tha, unë bashkë me gruan tha, na shkoi kosto e trajtimit në shtëpi 5.000 euro. Pra 2.500 euro personi. Dhe këto duhet patjetër mbulohen nga shteti, por shteti nuk e ka fare në kandar, po të flas shumë domethënë gjuhën popullore, çështjen e rimbursimit apo shpenzime nga xhepi. Thotë shqyr që njerëzit i blejnë vetë edhe unë ato lekë që i kam në buxhet do t'i çoj tek koncesionet, tek klientët e mi. Ndërkohë, zoti Goduzi, një tjetër shqetësim ose një nga deklaratat e zonjës Ogerta Manastirliu në fillim të muajit shtator ka qenë edhe se shteti shqiptar do të sigurojë vaksinën antigripale, sidomos falas, sidomos për moshat më vulnerabël. Deri më tani, sipas të gjitha qytetarëve, por të cilët kanë shprehur shqetësimin e tyre nëpërmjet mikrofonit të Fox News, kjo vaksinë ende nuk është. Atëherë, për të qenë korrekt, kanë ardhur 1 ose 2 partitë e para, po me një sasi të limituar, ndërkohë që u përmend që janë diku ke 310 apo 320.000 doza vaksinash, ndërkohë ka ardhur vetëm partia e parë e tyre, e cila u mbarua shumë shpejt, dhe partitë e tjera domethënë nuk kanë ardhur më furnizimi me këto vaksina. Këto vaksina vërtet e kanë efikasitetin jo shumë të lartë, por aq sa e kanë të 40% i tyre, paktën mbrojnë një fash të personave, sidomos moshës tretë apo të që me sëmundje shoqëruese, që edhe kur i kap gripi, i kap me simptoma të lehta. E para dhe dyta të ketë mundësi që të ndihmojnë atë që ne quajmë mjekësi diagnoze diferenciale midis gripit stinor dhe midis Covidit. Pra këto janë dy elementë që ndikojnë këtë situatë. Më lejon sjellë në mendje që shteti fqinj në Greqi, shteti të gjithë qytetarët e Greqisë janë të lutur, të shkojnë të bëjnë falas pa pagesë, domethënë ofron skema sigurimeve vaksinën e gripit sezonal 1 dhe gjithashtu dhe vaksinën e pneumokokut. Me qëllim që nëse smuren me Covid apo me gripin stinor, mos të mi vendoset infeksione pneumokokale dhe të ketë komplikacione të rënda për shëndetin e tyre. Zoti Goduzi, ju si do ta konsideroni vendimin e Ministrisë së Shëndetësisë për të qëndruar që mësimi në auditore të mos zhvillohet, por të zhvillohet online? Është i drejtë ky vendim? Për mendimin tim, sepse unë jam edhe pedagog në universitet, jam profesor në universitet në punën time të përditshme, për mua është i padrejtë, është një vendim alogjik dhe i nxituar. Pse e them këtë? Sepse në radhë të parë mësimdhënia
është diçka interaktive midis pedagogut edhe studentit, që bëhet në klasë. Mund të bëhet në grupe më të vogla, në ambiente më të sigurta, por jo absolutisht nëpërmjet internetit. E para. E dyta, ka disa degë të cilat duhet që mësimdhënia të jetë në klasë interaktive, që është mjekësia, edhe në degët e saj infermieria apo stomatologjia që ka praktikën, apo farmacia, që nuk mund të bëhen dot, nuk mësojnë dot gjërat nëpërmjet internetit. Duhet patjetër që studentët dhe pedagogët të jenë në klasë dhe të reagojnë, të kenë një interaktivitet midis tyre, aq më tepër laboratorët. Vendimi thotë që për një muaj do të jetë vetëm online. Pra për një muaj programi mësimor të bëhet i cunguar vetëm te leksionet, pa marrë parasysh që ka seminare, ka dhe laboratore. Pra, nisu nga ky drejtim, ky është një vendim shumë i nxituar i qeverisë, të paktën kur akoma ne kemi të hapura lokalet, kur janë të hapura diskot, kur janë të hapura kinemat, kur janë të hapura qendrat tregtare. Në momentin që qeveria vendos të mbyllë gjithë këto, atëherë do të ishte e legjitimituar edhe kjo masë ndaj universiteteve. Por mos them pastaj që kjo masë merr 3 ditë para nisjes të vitit të ri shkollor, ku shumë studentë dhe familjet e tyre kanë bërë shpenzime në këtë moment, duke marrë shtëpi me qira, duke paguar kaparen, duke paguar qirat e muajit e kështu me radhë. Pra, qeveria në këtë vendimarrje për mua është nxituar shumë për ta marrë këtë masë. E para, e dyta, nëse kishin ndërmend ta merr, duhet ta kishte marrë që përpara të përgatishin të gjitha gjërat. Unë mendoj që mësimdhënia duhet të vazhdojnë klasë me grupe më të vogla, të lihet në dorë fakulteteve dhe universiteteve që të organizojnë këtë punë, sigurisht brenda masave të sigurisë, duke marrë me distancën fizike studenti nga studenti, me maska brenda në ambiente, me dezinfektime kështu me radhë, por jo nëpërmjet online. Do të jetë një mësim i cunguar që do e vuaj studenti, do e me njohuritë e tij. Ne provuam këtë sezon që kaloi dhe ishte vetëm një semestër online dhe ju them me sinqeritet që studentët nga një program kanë mësuar shumë pak, krahasuar me semestrin e parë ku studentët ishin në klasë. Kanë mësuar shumë pak dhe kjo do të krijojë një boshllëk shumë të madh në formimin e tyre profesional, në çdo lëndë që do jenë apo në çdo drejtë që do jenë. Çfarë do të cënon cilësinë e mësimdhënies, do të cënojë edhe nivelin e njohurive të tyre të përgjithshme. Ndërkohë, zoti Koduzi, mendoni se këtë vendim Ministria e Shëndetësisë duhet ta kishte marrë edhe lidhur me shkollat, pasi çdo ditë dëgjojmë se mësues janë të infektuar dhe të prekur nga COVID-19. Rrezikohet shëndeti i shumë fëmijëve. Unë mendoj që edhe në shkolla duhet veprohet në mënyrë të tillë si universitete, rast pas rast. Aty për shembull në klasë që del një rast pozitiv, duhet të shkojë për 14 ditë karantinë klasa. Nëse dalin disa mësues të nxënës, duhet të shkojë për 14 ditë karantinë në shkollë. S'ka pse të mbyllet një shkollë tjetër që nuk ka raste të tilla. Edhe unë mendoj që edhe në 8 vjeçare në shkollën e mesme mësimi duhet të vazhdojë nëpër klasa, me grupe më të vegjël, duke respektuar rregullat përkatëse, por duhet të vazhdojë në klasa patjetër, sepse do krijojë edhe aty një boshllëk të madh në njohuri, për mos thënë pastaj për zhvillimin psikosocial të fëmijës, sidomos të klasave më të ulta, të klasës parë, 2, 3, 4 e me radhë. Pra, absolutisht jam kundër mbylljes së shkollave, por jam pro zhvillimit të mësimit nëpër klasa, sigurisht me grupe më të vogla, sigurisht brenda rregullave përkatëse. Zoti Koduzi, faleminderit. Ju falemnderit ju dhe uroj natë të mbar. Gjithashtu. Të nderuar televizionistë, ishim në këtë lidhje të drejtë për drejtë me anë të Skype-it me zotin Gazmend Koduzi, antar i Departamentit të Shëndetësisë në Partinë Demokratike. Tashmë ka ardhur momenti të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare.